Identifikimi dhe diagnostikimi personave që preken nga sëmundjet e shëndetit mendor vijojnë të mbeten ndër problemet më shqetësuese të shoqërisë shqiptare. Në Korçë janë 3700 persona të kartelizuar pranë qendrës së kujdesit të shëndetit mendor, të cilët trajtohen për sëmundjet e tyre. Por sipas mjekëve, problematika mbetet tek rastet e padiagnostikuara, të cilat rrezikojnë fatalitetin. Përgjatë viteve të fundit, rast të moshuarve dhe personave në moshë aktive vjetre rritje shifrave të rinjve që vuajnë nga ankthi apo depresioni. Mjekët konstatojnë se është ulur mosha e atyre që preken nga këto sëmundje, duke nisur nga adoleshenca e hershme, që ndikohen nga përdorimi i lëndëve narkotike apo problemet sociale. Janë fëmijë të rritur me problematika sociale, me kriza familjare dhe përjetojnë në fëmijëri të hershme simptoma ankthi, probleme të ushqyerjes, probleme të humorit ose është ulur mosha e konsumimit të substancave, të lëndëve narkotike, duke u prekur dhe më shumë dhe seksi femër. Moshë tjetër fragjile është mosha e tretë mbas të 70-tave, ku problemi më i madh i tyre janë sëmundjet kronike dhe të që vetëm. Të moshuarit që jetojnë vetëm, por edhe personat që izolohen nga realiteti, pavarësisht prezencës së familjarëve, janë ndër rastet që ndërhyrja në kohë e specialistëve mund t'ju shpëtojë jetën. Ndaj mjekët apelojnë që rrethi familjar dhe shoqëror të jenë më vigjilent. Vetëm hapja e problemit është gjysma e zgjidhjes. Kërkesa e ndihmës është shërim.